Reagimi fort i Gent Spollos, president i ri do kontrollohet nga Edi Rama. I ftuar në një intervistë televizive antar i Komisionit të Rithemelimit, Gent Spollo ka folur në lidhje me zgjedhjen e presidentit të Republikës. Spollo ka paralajmëruar se kjo verë do na gjej me një president i cili do kontrollohet absolutisht nga Rama. Presidenti i Republikës ka një rol të rëndësishëm për demokracinë, duke ju referuar presidentëve para ardhës si Nishani apo Meta dhe sipas Spollos, një gjë e tillë ka shumë shanse që të mos vijojë pasi Rama do kontrollojë lëvizjet e presidentit të radhës. Nuk duhet të jemi më optimist, kur shtetuta është e qartë që presidenti zgjidhet në raundin e 4 me shumicë të thjeshtë dhe Rama e ka the kontrollon. Duhet të përgatitemi që në krye të shtetit do të kemi një person që Rama beson se e kontrollon në lëvizjet e tij apo saj. Ideja është që roli i presidentit të Republikës përveç funksioneve kushtetuese të jetë një kur mozaiku në balancën demokratike të shtetit dhe volit që të mos jetë me ngjyrat e partisë në pushtet. Kjo është realizuar gjatë kohës u Bujar Nishani dhe Ilir Meta, edhe pse u zgjodh me votat e partisë në pushtet e ka luajtur rolin e kundërshtisë në raport me ligjet antikushtetuese, ligjet korruptive dhe ka qenë një shërbim për demokracinë shqiptare. Nga vera e tutje, druhemi se nuk do të kemi një person që do ushtrojë këtë rol. Shprehet Spollo.